Ikën bukra dhe Luzja për t'ja lënë vendin dy të fortëve të portokallisë, të cilët kanë lidhje të ngushta me politikën. Madje mund të themi që ata bëjnë ligjin, bëjnë politikën në Shqipëri, sigurisht njëtën gjë bëjnë edhe këtu në Portokalli. E kuptuat për kë e kanë fjalën, vjen Kapo Kaplani dhe Hekuran Hekurishtja. Po ku je, mo, ku je, mo, po pse të bëra deputetun, mo, ty do të presun, mo, ty do të presun, mo. Po s'kisha ku të parkoja, ka po, dhe erdha në këmbë, më falë. S'kisha ku të parkoja? Ua, deputet i parlamentit, s'ka pëllë me parku dysh. Ua, më falë. Pa, po, që kje? Këti që të bëja, po, jo? Dvija dy të shtypë si rullë, bëja s'falë, bëjtë. Që të tje? Zotë i kuran, pak me i përmbajtë, më lute. Ajt më këtu, ajt më këtu, ajt më, ajt më, ajt më, ajt më, shisije më, shisije më, shko më sije më, si të lumbë më, shiko më sije më. Dua të më bësh kontratën për tenderin e plerave vetëm për një kontratë më kam betur. Do të akosh ministrin dhe do i kërkosh? Plerat. O, plerë, kontratën për plerat, ka që po të them, në regu? Po, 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 pa mëra. Kati, jam, gjeni, jam, gjeni. Bravo, pas ka kur qartë e lekat kotë, mësë, dhe lekat kotë dhe bëjtë bëtë e tjetë. Qa kata? Ja të lujem qik me parfum një. Parfume? Shë i mire? 50 euro njës për 4, po të dhe. Qa do tje? Misik mu, misik mu. E, ka po, po, më lëshit. Ta një bërë. Se mos i thua ministri që në njësë, e? Jo, jo, i gatje, i them sot jo, apo jo? Jo, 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 se mos duhet që në... Se i gatje, në bykët më petë, e? Se të shfryva si të lumbat, se vejnë të shkaj që vëndë. Pa mëra, ikim. E, zëmëra, ku për ikni jo? Pa ne si të rëgojmë vete stonë ku do vem, do të themi ty, a? Qa do themi ty që do shkëm me ty femra? Ikni, ikni. A mos i e, mirë? Ja, ja, sa takoj një shokun time dhe do vi pasaj ati. O, kusë gartë, kusë gartë. Njërë si jeti, hajtë, mbyllën, mbyllën, mbyllën që flasim e vonë. Ku jemur, ku jemur, Oskar, truri. Ku jemur, ministrë, ku jemur. Truri gjithi e bërë, tru. Qa do pim? Verë? O, qa verë me ka ardhë vjeshta, qa thu t'itër? Që do pasë angel filmi fare më rëbu. O, kusht ka bo deputet t'i o zotë. Pa te din gjithë që deputet nga bo... Kush? Qa do pim, mos mirëmi me lafë, pa qa do pim? Pim nga një verë të mirë, ha, si thu. Verë, verë, verë. O, kamarjero! O, kamarjero! O, kamarjero! Po, ha, si ke qenë këtë ditë mirë? Po, mirë, mirë. Punët mirë, ha? Ta mbyllën që këte... A, masë, na mbyllën. Ta firmosim të kontratën e fundit tenderit, ha? Po, bra, po. A, me ka kamarjero këtu, apo jo? O, kamarjero! Qa ke ma bedhë? Misë ke! O! Ullu! O, ullu, ullu, ullu më të engërët mordja, ullu më! Qa bënë, mo, e, si mor ullët kamarjero këtu këne, ullu mor aty? Misë ke njërë dhe lokalin tonë? Misë ju gjedhëm, Qa të pini? Na bë një të bardhë. Bardhë? 80.000 lek. Po qarë bënë më, po qarë bënë më gomar? Më falë. Po jepja më me qmim shumice, jepja me qmim Kolumbije, 15 euro, jepja. Por e ti verën aty e mbanë të... Pa verë, verë, verë të bardhë! Pa tjetër, pa tjetër, në i që tjetër sa doni për vetës verës bardhë. Dakor, dakor. O ti djali, pa adhe nga pastro të avullinë, mos në rria të shizëri. Pa adhe më pastro të avullinë. O qarë budalaj që e nga kjo, zot, qo më, hajde më hajde pasro të avrinë, a më në vizë, u që idioti që që e nga, shikon, me këta idiot u rrimë për shtetë 200 vjetë. Mosu në cefë, mosu në cefë, do i thush deridajt, kemë qapë. Hajde, hajde. Qarë deridajt, më pojë them dhe dosës teze më këmë thot deridajt, më. Do bajnë kontratën e më, qke, do bajnë kontratën, për qatë keqë kërë, pasroj, unë kam pasroj që tjetë, si ko kremollës jam. Digjo, se unë jam përgjitë si kamarire, jam erda për respekt, taj kam në punë, pasrojë më në qikë. Dakor, dakor. Pasrojë unë, se pasrojë, greci dosë! Bravo! Ndalo, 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 pak, ndalo. E! Qa po bomë, hajvan? Po pasrojë! E, tërë, tërë. Po hike, hike, qa pasrojë kësu, hike! Po shkikë në tavolinë, zora gjithë. A, ba qam qeshti atje që më rjetë, he, he, he. Surat ka pashka, hati këtu, hati, hafo. Këtë, këtë, këtë.
O Pinxo. Hajde pra mikut ministri, 4 orë, hajde pra fshije. Hajde mos bë ça budallaj që ka ky. Po ti ke. Po ti gjeni, ti gjeni. Do vi mos kontra ti gjeni, ti ke të shpish. Ku na gjetëm me na sjell tut, lutem. Ku na gjetëm? Ku diaun që ishin këto kamerierë? Po ha ma lëvizi çik, ma lëviz mos e ha gjithë këtë çon ma burri dheu. Lëviz ma ha. Ku po shkon kjo botë? Këtë ha gjeni. Përdem pse mos do ndaj bakshishmin. Dëgjoj se unë nuk kam fshir ndonjëherë, më sa më mo çik si fshihet tavolina, më sa. Po ja, ja, ja. Çfarë bën ti tjetër më çfarë bën? Po normal, më normal, po gjithë ky kallup apo s'di më bëj gjë. Po merrem më pastrohem më burr, çfarë bëk shumë për ti? Po nuk di, po merrem më në një gjë, ikë bëj punë tjetër. Po çfarë punë të bësh? Ma këtu s'ka punë fare më. Me çpun të meri me mos ka pun fare. Ti me çpun, po ku ti unë me raketa kosmike, i kështë drog, gjithë këtë qunë. Budolaj dreqit. Unë drog, po jepe ty në burgun të ashtë, si ty në burgun. Ta ishtë në burgun, po normal e se ke menin me bolleke me ubo, se ke menin me pikturu kaptinën ti. Ta, zjef që ako vina. A ti që stikin mu ato që ke pikturu në kaptinë, ha? Hik të shi, nasil ato porosit e gjonët, ha. Na, me këto bëksish edhe, hik tani, ha. Po kështë ka të pilve, istu hajde nuk vika, istu hik nuk hikën. Këndove do shosh tërmet live. Tani. O të fshalikat, të dhjë fshalikat. Iko që akë pusë njërë më që. Tani, firmos kontratën, e mbyllën këtë ma betë, tenderi është i mirë pastaj, ti merr pjesën tënde, unë merr pjesën time, fitojmë klubin, ti me ëndra të mira, si thu. Ama mos më bëj sigurisht e lodh për këtë punë të lutem. Mos e imi lodh tash i kam marrëxhu fushat e gjëra. Ti ke harxhu? Ka marrëxhu tani pa hajde vesh. O zot, firmos, firmos. Amon, amon. U firmos vera, u firmos vera, erdhi vera. Amon, më kush ka bë deputet, mos ka bë ai kapo kaplanit ty? Ë? Ore. Qa qunë është një kapë kaplani? Êshtë një qikë i furde? Kapë? O, nuk e shef do të nësy! Ja, ma ja. Fama se kena një gjuqë që ja kanë mëllë gojnë a 2-3 vetë për lesë, bo ashtu. Qap? Po, normal do të aderdhë shverën se e kem meni me një gjumë a vete. Zora gji. Këte e regruaja, se s'ka mundësie, ka dorën shumë të rëndë. Që e bërë të rëndë? Që? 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 Au, e vërë, e vërë, e vërë. Këtu jemi. Në si bërë, Rullin? Në riu! Rullin e bërë shumë mire, pa e kalove në qikë masën, e kalove, po ishe shumë mire. E firmosi kontratën? Po, firmosi. Ikim. Ikim. E ja pritë qatë pa gujë dhe erda. Pa kush, pira dhe shtje? Po. Pira nërë? Po. Kujtës, një, dy, tre. Edhe futu nga gratore, se të meshkujve ka zë në ikë shpejt! Sa fardjathi, odhe? Një kine gjusë! Një kine! Po qartua, pëse do i vdesi mu, hajtë po të shpëtë!